Atëherë, unë po vazhdoj në gjuhën shqipe. Shpresoj që të Blerta nuk vënohet, më na u bashkangjitë. Unë besoj që komisionierja krenarja është këtu, mirëmëngjesi krenare, mirëmëngjesi Kujtim, mirëmëngjesi edhe Blerta, që na u bashkangjitë. Mirëmëngjesi. Më vjen shumë mirë që keni gjetë kohën edhe mundësinë edhe jeni pjesë e webinarit të sotëm. Unë vetëm po vazhdoj në këtë mënyrë. Lutem na më tregoni nëse mikrofoni nuk më dëgjona mirë ose diçka e tillë, por shpresoj që s'kemi pas problem me prymë edhe me internet. Atëherë, unë veç po filloj me webinarin. Tema e webinarit të sotëm është në mbrojtjen e të dhënave në Kosovë, më specifikisht në aspektin e e-commerce, që lidhet me blerjet online. Në këtë mënyrë, pa humbur kohë, unë do të prezantoj para jush edhe agjendën e sotme. Unë jam Ariana Gjudi, jam koordinatore e projekteve në Open Data Kosovo. Ndërsa sot bashkë me mua kam ftuar 3 panelistë nga sfera të ndryshme që gjithashtu do japin kontributin e tyre sa i përket temës. Duke filluar nga komisionierja Agjencisë për Informim dhe Privatësi, krenare Sigojeva Dërmako. Pastaj për të vazhduar me folësin tonë të dytë, gazetaren Blerta Ibërdemaj, që vjen nga mediumi Internews Kosova. Pas kësaj, sipas agjendës, do të kemi një sesion të shkurtër të pyetje dhe përgjigje, lidhur me atë që do të flitet përmes folësve të caktuar. Për të vazhduar në pjesën e dytë të webinarit, me folësin tonë të tretë, Kujtim Kryezio, që vjen nga kompania lokale Centri Cyber Security. Pastaj do kemi një pushim të shkurtër, përderisa përshqit që webinari do të zgjas për një kohë të konsiderueshme, por shpresoj që s'ka me qenë pjesë e mërzitshme. Edhe pak para se me mbritë e fundi, Kujtimi do të na udhëheqë në një workspace të shkurtër, do të na ndajë me neve disa praktika të sigurisë në online shopping, me qenë se Kujtimi është specialist i cyber security, dhe pastaj në fund do vazhdojmë me fazën e pyetjeve nga audienca, që janë kryq me neve, dhe po shpresoj që unë bashkë me folësit tonë të gjejmë mundësinë për që të përgjigjemi pyetjeve të ndryshme dhe ending remarks. Do të webinari është planifikuar për të nduar në ora 19:45. Deri atëherë e kuptoj që komisionera e ka një agjendë të ngjeshur, nëse nuk ka mundësi me qëndru bashkë me neve deri në fund. Ne e lirojmë komisionerën edhe vazhdojmë në pjesët e tjera të përmendura. Atëherë, para se të vazhdoj tutje, të lidhem direkt me temën, kisha shfrytzuar rastin me ju informu si background info webinari në kuadër të projektit që mbahet. Pra, ky webinar është duke u bërë në kuadër të projektit rajonal ICETA, që është shkurtesë e titullit të plot projektit Increasing Civic Engagement in the Digital Agenda. Ky është projekt i kofinancuar nga Bashkimi Evropian dhe implementohet nga 5 partnerë të ndryshëm. Faktikisht 6, të 5 nga partnerët janë organizata nga shtetet fqinje, nga shtetet e Ballkanit Perëndimor, ndërsa partneri një prej tyre vjen nga Estonia. Atëherë ne si UDK jemi partnerin nga Kosova dhe jemi duke implementuar këtë pjesë të projektit në Kosovë. Projekti si projekt ka për qëllim që të angazhojë sa më shumë shoqërinë civile në implementimin e agjendës digjitale, që është një komponent shumë e rëndësishme që udhëhiqet nga Bashkimi Evropian. Dhe në njëjtën mënyrë janë duke bërë edhe partnerët tonë në vende të tjera, duke pas parasysh që ne si rajon, Ballkan Perëndimor, do të thotë qëndrojmë pak më mbrapa sa i përket aspektit të digitalizimit ose konkretisht agjendës digjitale. Në këtë rast, ky webinar është duke spikatur do të thotë temën e caktuar, mbrojtja të dhënave, duke parë që në procesin digitalizimit, gjithashtu mbrojtja të dhënave është komponent shumë e rëndësishme.
Sidomos duke pas parasysh edhe pandemin, edhe nevojën do të thotë që të gjitha pjesë digitalizimi duke përfshirë këto edhe blerjet online, ka rritur do thotë edhe kërkesat edhe nevojën që gjithçka të përkthejë dhe të kryhet në mënyrë online. Gjithashtu është shumë e rëndësishme ta kuptojmë se sa të mbrojtura janë të dhënat. Për këtë arsye ne kam thënë panelisit të sotëm, që duke filluar nga agjencia, që është një organ shumë i rëndësishëm që në nivel të thotë publik punon në këtë aspekt, që të vazhdojmë tutje nga sektori privat edhe nga mediumi në anë të gazetarët bleta. Atëvish edhe një vetëm pak tash në rastin të përmend disa detaje sa i përket situatës e e-commerce në Kosovë. Vetë tema e webinarit është të zgjedhur në atë mënyrë duke pas parasysh penetrimin e lartë të internetit që kemi si qytetarë të Kosovës. Së Kosovë, Kosova ka përqindjen më të lartë të qasjes në internet, më të madhe në rajon atëherë, në Ballkanin Perëndimor, edhe gjithashtu siç e përmenda pandemit, edhe platformat e mëdha të e-commerce si Amazon, AliExpress e të tjera që kanë filluar që janë duke përdorur dita ditës më shumë nga ne si qytetarë, gjithashtu edhe bizneset lokale janë duke përdorur mundësinë e e-commerce gjithashtu të jetë shumë. Sipas një raporti të fundit të Google, sa i përket settingut të e-commerce në Kosovë, është e pritshme që deri në vitin 2025, shitje do thotë profiti në këtë sektor të rritet deri në $150 milion. Pra, duke konsideruar tërë këto info, përmes këtij webinari, unë ju ftoj që të diskutojmë dhe të filluar me folësit se sa të sigurta janë të dhënat tona në këtë proces kur ne angazhohemi në blerje apo shitje online. Atë pa humbur shumë kohë, unë po e ftoj komisionerin krenaren që ta marrë fjalën dhe në emër të agjencisë për informime privatësi të ndajme në lidhje me temën, punën që agjencia është duke bërë edhe planin që për mërtutje. Unë po vetë stop share tash, për me jap hapësirën krenares. Kështu që krenare. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, faleminderit shumë Marian, faleminderit Open Data për hapjen e këtyre temave kaq interesante dhe të rëndësishme për të diskutuar bashkë edhe për me pa gjendjen se ku jemi ne si Kosovë në raport me vende tjera, po edhe çka duhet ne si Kosovë të bëjmë për ta rregulluar situatën të cilën e kemi. Përshëndetje për gjithë pjesëmarrësit, për Blertën, Arpanin, Kujtimin dhe Delvinën për unë jam sinqerisht shumë po ndihem mirë kur po shoh që organizata aty qeveritare në Kosovë, komuniteti juaj edhe i gazetarisë në mos jeni të punu shumë në këtë drejtim që ndërlidhet direkt në punën time apo me agjensinë që unë udhëheq, qoftë nga qasja në dokumente publike, drejta për qasje në dokumente publike, ashtu edhe drejta për mbrojtjen e dhënave personale. Agjencia për informime privatësi tashmë 8 muajve që po bën, që është funksionalizuar dhe kemi filluar domethënë ato fillimet tona të para nuk kanë qenë edhe aq produktive, mund të them, sepse ka marrë një institucion I cili mas 5 vite, mas 5 viteve që s'ka pas funksionalizim fare, është funksionalizuar dhe kemi punu shumë edhe ngritjen e stafit fillimisht dhe profesionalizmit tyne, qoftë për të qasja në dokumente publike, ashtu edhe për të mbrojtja. Në 2022 ne kemi nisë me planet qarta konkrete të matshme, se çka do të bëjmë si agjensi, si institucioni I shtetit që jemi të krijuar për me mbikëqyrë zbatimin e ligjit për qasje dhe mbrojtjen dhëna personale. Tashmë këto veç është miratu plani I performancës dhe do të vazhdojmë me I realizu aktivitetet tona sipas këtij plani I cili është edhe në vetfaqen e agjensisë. Për sa I përket temës, domethënë sa është e rëndësishme vetë
mbrojtja e dhënave në këto blerjet online apo në tregtinë komerciale, në tregtinë digjitale, më fali. Tashmë dihet edhe sa është rrit numri i këtyre blerjeve, dim që secili prej nesh sot e kemi provu një herë të paktën me bu një blerje online edhe e dim se botave që është u zhvilluar që drejtim, sidomos rasti pandemisë ka, do të thonë pandemia që ndikojnë krejt botën e fuqizoj me thonë këto kompanit për blerjet online edhe kërkoj falje. Më falë shumë që këtë ndërprej kamerën, e ki off. Jam të provu me shu disa herë. Vështë është të njëftoj. Më falë, Arjon, kamerën ti ma ke bo stop. Do me thonë s'po muj me shu për janës të dush me po atje ti si host që je. Vazhdo të luna, më falë shumë që ndërprej. Okej, jo, do me thonë veç e keni probleme atje mu po më tekstu që ju si host nuk ma keni leju. Gjithsesi po, rëndësia e mbrojtjes dhënave në aspekt të me thënë këtij procesit blerjes apo të bërjes tregtisë elektronike është jo rëndësishme, po është kruciale me thonë për me mbrojt ose me rujt privatësinë e qytetarëve tonë. Kosova fatkeqësisht përveç këtij ligjit për mbrojtjen e dhënave personale që e ka në edhe që tashmë është, domethënë ka filluar zbatimi i saj, Kosovës i mungon edhe ligji për nënshkrimin elektronike, po edhe ligji për tregtinë elektronike. Por veç sa për informacion, dje masi veç kishim ullë sot dhe me diskutu bashkë këtë temë, mora në telefon dhe u konsultova me Ministrinë e Tregtisë për me pasë ku kanë mbrite të ligji për tregtinë elektronike, e që faktikisht jemi vend me vend në shtanë region që se kemi. Ishte shumë interesant që ka një mosmarrëveshje në mes të Ministrisë Tregtisë dhe Zhvillimit Ekonomik, hala nuk kanë mri me bo një koncept dokument, gjithsesi ky ligj kish me parapa, do me thonë kish me rregullu komplet këtë fush, por edhe për kundër kësaj, në raport me mbrojtjen e dhënave personale, unë du të ndaj me juve se agjencia për informime privatësi ka tashmë e ka përgadit udhëzuesin për këtë politikat e privatësisë që duhet i ketë secili institucion. Edhe kemi përgadit për nivelin institucional, do me thonë publik dhe atë qendror, qendror dhe atë lokal, kemi shpërndar. Mirë, po tashmë jemi në përgaditje të udhëzuesit tjetër për kompani private, për sektorin privat, për me ju kërku edhe për me ofru edhe ndihmë për hartimin e politikave të privatësisë. E dim sa pak webfaqet tona, qoftin në nivel institucional, do me thonë në nivelin publik apo atë privat, sari hapim ato webfaqe, asnjëherë pak janë webfaqe të cilat ofrojnë politikat e privatësisë. Edhe agjencia një prej do me thonë synime objektiva vetveta për këtë vete ka që sa ma shumë të arrim mbikëqyrjen e këtyre webfaqeve dhe do me thonë bëj këtë thirrjen e vazhdueshme, sepse agjencia në raport me hartimin e pasrën ose mos pasrën politikave të privatësisë publikume nuk ka ndonjë mekanizëm sanksionues. Mirë, po gjithsesi si monitorues ne do të vazhdojmë të monitorojmë dhe të bëjmë vazhdimisht presion apo presion në kuptimin pozitiv. Do të thonë bëjmë thirrje që politikat e privatësisë të jenë vendosura në webfaqe se cila kompani, në veçantë kompani që ofrojnë shitje të produkteve. Na kemi sot tashmë një numër shumë të madh të rasteve që të ankesave që janë paraqit, shumica prej këtyre ankesave kanë të bëjnë me këtë marketingun e drejt për drejt. Na jemi shumë të vetëdijshëm që kompani private për ta shit një produkt tyne përdorin çfarëdo
çfarë do metode ose tentojnë, domethënë ta bëjnë promovimin ose marketingun e tyne, e produkteve të tyne veç sa normalisht për profitin e tyre, mirë po gjë që normal është e mirëpritur edhe normalisht që është një shërbim për qytetar, po në anën tjetër gjithçka që na vazhdimisht kërkojmë edhe sidomos kur trajtojmë të rastet e marketingut drejt për drejt, tentojmë që t'i bindim kompanitë, jo vetë t'i bindim, po t'i ndërgjegjësojmë kompanitë që të mos bëjnë shkeljen e privatësisë së personave apo të dhënave të tyre personale, të mos ofrojnë produktet edhe shitja atyre pa pas pëlqimin paraprak të domethënë të blerësave, të konsumatorëve. Ne tash duhet bëhemi realist, nuk është se agjencia është funksionalizuar dhe tash është e bërë, domethënë tash nuk mund të themi që jemi të pas parasysh në fakt situatën çfarë është vani edhe problematika që ka është mëdha. Nuk mund me thonë që ne jemi duke bo një punë të jashtëzakonshme, në kuptimin se e para është një staf shumë i vogël që na jemi çdo ditë në trajnim të këtij stafi aktual që i kemi edhe normalisht në procedura të reja të rekrutimi që do të kemi për ta përplotësuar stafin, sepse e kemi shumë të nevojshme me këtë kapacitet strukturosh që e kemi, normal që nuk kemi arrit me bo shumë në këtë aspekte, sidomos të kompanitë private, sepse domethënë e kemi bë këtë planifikimin ton, e kemi nis me këtë institucionet publike që e kanë shumë atë më thonë dukshëm i kanë problemet në qoftë të mbrojtja e dhënave, qoftë qasja në dokumente publike. Prandaj për këtë fillim ne përveç këtyre udhëzuesve që kemi përgatitur në fillim me shushetësika për institucionet private publike, e që jemi në përgatitje të institucionet private për politikat e privatësisë, ne ende nuk kemi bërë diçka të më konkrete në raport me këtu, sepse edhe e ceka nuk është edhe aq e lehtë për të bërë në këtë kohë kaq të shkurt, edhe për tu i pasur domos parasysh këto probleme që i kemi. Gjithsesi, në raport me me blerjet apo tregtinë elektronike, ne e kemi situatën çfarë e kemi, por atë çka dua të theksoj është se ne si qytetarë duhet vëdësohemi edhe normalisht që agjencia po punon në këtë promovimin e vazhdueshëm të së drejtës së mbrojtjes dhënave personale, që çdo faqe ku ne tentojmë të marrim një shërbim të caktuar të jetë, domethënë ta kemi mundësinë dhënies së pëlqimit ose jo. Edhe të vëdësohemi në qatë mas që ta dim se për çka po japim pëlqimin edhe po japim të dhënat tona vetëm për shërbimin për të cilin na po kërkojmë, apo edhe për më shumë. Domethënë politikat e privatësisë janë shumë të rëndësishme me i lexu, me i pa, edhe me ditë se çka po japim edhe çka po i ofrojmë kompanisë caktuara, kur ato na ofrojnë një shërbim edhe kur na dojmë me kry do me bo një blerje shumë thjesht. Ka vështirësi lidhur edhe me marketingun e drejt për drejt. Në disa raste nuk mund të identifikojmë as vetë kontrollues, domethënë është një edhe që kjo na ndodh në Kosovë. Domethënë vinë SMS-a, ka qytetarë që janë kohën, edhe ne e kemi probleme gjithë se as nuk është kompanije regjistruar, as nuk dihet pronari kush është, edhe çto na ndodhin, domethënë edhe thjesht problematika e mbrojtjes dhënave në Kosovë për çdo jo veç për blerje, po për çdo shërbim që na tentojmë kry online është dukshëm, domethënë është mjaft e madhe dhe nuk është se mund të zgjidhet lart. Sidomos pas parasysh që ky niveli i njohurive që i kemi na, qoftë në nivel institucional, qoftë edhe në nivel si shoqëni rreth të drejtës tonë për mbrojtjen e dhënave personale. Mungesa e ligjit përsëri mbas ajo që për sa i përket të temës, precisht domethënë këtyre blerjeve online,
ne si agjensi kemi vetëm këtë pjesën e legitimitetit të dhënave personale, por jo edhe pjesën e rregullimit, do të thonë, përveç mbikëqyrjes që mund t'ja bëjmë edhe atë që është që duhet, do të thonë është një proces shumë i gjatë që mund me pas a kanë një politikat e privatësisë apo jo, kompanitë e ndryshme që ofrojnë këto blerje. Kjo pjesa komplet tjetër e rregullimit të tregtisë elektronike është pjesë e shqetësisë kamare që duhet rregullohet me ligj veçantë që bashkësisht veç Kosovë me gjë analog nuk e ka. E që ne si institucion normalisht veç dia kom fillu me bëhat presionin pozitiv po them tek kolegët e mi që të zgjedhjet kjo çështje sa më shpejt se do të thonë ka vite që parashihet nxjerrja e këtij koncepti për ta rregulluar këtë fushë për shkak të një mos qëndrimi unik në mes të dy ministrive, do të thonë ka rezultu pa u kry puna shumë thjesht. Edhe që kjo është një do të thonë është thjesht nuk ka logjik ndodh, po gjëra që ndodhin edhe na presim që shpejt do ta kemi një ligj të paktën një koncept dokument ku do të mund ta japim edhe na kontributin tonë si institucion për nga aspekti i mbrojtjes së dhënave, por normalisht edhe në diskutime publike masane që do të bëhen me këto për fond se po më duket e zgjata, nuk e di uroj që mos e kam kalu kohën. Jo. Edhe me që është një temë shumë e ngushtë edhe Kosova nuk ka bërë shumë edhe na si agjensi nuk kemi thjesht nuk kemi mri me u marrë shumë e temën, jashtë kësaj që e ceka që ne kemi trajtuar rastet e marketingut drejt për drejt, e që do me thonë edhe këtu shkon deri te çaj problem që është thjesht mundesh me gjetë as kompaninë që e dërgon SMS-in tash mundesh me marrë me mend ose mund ta imagjinojmë sa janë të mëdha problemet, po ne do të punojmë, unë shumë shpresoj që kjo uzusi që do të alëshojmë tani për kompani private, apo komplet do me thonë për sektorin privat, do të ndihmojë për obligimin e tyre që e kanë për hartimin edhe publikimin e politikave të privatësisë, do të ndihmoj edhe do të ndikoj edhe do me thonë në të mirën e kësaj, ose në qartësimin e së drejtës shtetarit për të bërë këtë tregtinë elektronike. Dhe në anën tjetër do të vazhdojmë si institucion ta mbështesim normalisht këto institucione që janë të thirruna me ligj për ta bërë këtë ligjin për tregtinë elektronike që ta mbështesim hartimin e këtij koncepti edhe të ligjit. Pa dosh më shumë a shumë, unë ndoshta ishim kyç mas me debat edhe me pyetje konkrete, por thjesht ajo që edhe njëherë po du me thonë si porosi është që çdo qytetar që hyn në një webfaqe dhe tenton të bëj ose dëshiron të bëj blerje online apo të kryejë ndonjë shërbim online, të ketë kujdesin e leximit të politikave të privatësisë edhe çdo tiku që ja bën për t'i dhënë të dhënat e veta personale në mënyrë që të mos vjen deri te keqpërdorimi i tyre. Faleminderit shumë edhe një herë, jam këtu për ndoshta deri në fund, kështu që vlet të Arian s'ka ndonjë problem, unë po më kon këtu me juve. Po du më ndëgju. Shumë faleminderit krenare, e vlerësojmë, po them për krejt, e vlerësojmë shumë që ke gjithë kohën edhe ndavë me neve punën që jeni duke e bërë, duke konsideru që e dim kohët tamam kohët e fundit që keni fillu një punë tamam intensive, që shë përmene ti nuk ka shumë të dhana, apo dhe të punë konkrete sa i përket temës dhe mos të webinarit. Përderisa ka dhe pak hapësirë të me vazhdu deri te blerta, unë e kisha mund në shfrytzu këtë rast, me pa një sekundë një pyetje konkretisht me ata që krenaria ndavë me neve, nga publiko. Kishë mund me adresu, edhe tash një pyetje konkrete. Në rast që nuk ka, po, vetëm për shoh që kemi një pyetje nga Hana Bekteshi.
Atë përshëndetje, kur pritet praktикisht që të publikohet udhëzuesi për sektorin privat? Pra, krenare pa të adresohet ty. Deri sa për sektorin publik vetë sa kemi lëshu, do me thonë është javën e kalume që u lëshu, e njëjti grup punus veç ka fillu me punu. Ju them drejtën, me që jemi që që ceka në këtë valën e inspektimeve të rregullta që jemi të bote kontrollues të mëdhej, sepse agjencia nuk shtrihet vetëm domethënë këtë pjesë, kjo pjesa e bileve faqes ka që është një prej atyne punëve që na kemi prioritet normal, po që është më e lehtë mu bo se sa inspektimet që i bojmë të kontrollues të mëdhej, ju e dini rastin e fundit, domethënë që e patëm edhe me administratën tatimore, tash jemi të gjithë këta edhe të sektori bankar, edhe të sektori i sigurimeve që janë përpunuese dhe kontrollues të ndaj dhonave, edhe nuk kemi caktuar ndonjë deadline, me të thënë drejtën ndoshta është edhe i caktuar për mos me qenë shumë realiste, po që para vetës nuk e kam afatin e sakt, po unë shpresoj shumë që këtë, domethënë, që vjen periudhën e dytë, tremujorit të dytë të vitit do të shohet edhe kjo për domethënë se në 3 mujorën e parë që shumë për institucionet publike, në 3 mujorën e dytë do të shohet edhe për institucionet private. Edhe nëse jo, do ta bëj. Për hanën. Domethënë edhe nëse nuk është e parapuame, po domethënë për 3 mujorën e dytë do ta bëjmë për 3 mujorën e dytë, sepse kemi afat deri në qershor, një afat që besoj që do të mrim edhe me këtë staf që e kemi, ta bëjmë, ta lëshojmë një udhëzues të tillë. Faleminderit Hanës për pyetjen, unë besoj që edhe fitim Gashi ka një pyetje. Kompanitë cilat e kanë tashmë të publikuar politikën e privatësisë, çka duhet të veprojnë? Në kompanitë që e kanë publikuar politikën e privatësisë, veç e kanë plotësuar kriterin e parë të ligjit, e që është me njoftë, domethënë një ofru një huri secilit përdorues, domethënë të rrjetit ose të veçfaqes saj, si kompani për mbrojtjen e dhënave tyne, domethënë e ka plotësuar kriterin themelor që është njoja me të drejtën e tyre të privatësisë, ndërsa për sa i përket tani shërbimeve që mund të ofrohen, sigurisht në çato politika, çato parashihet edhe kjo se çka, domethënë pse po mirën të dhënat, ku është qëllimi i marrjes dhënave, cilat janë shërbimet që i ofron edhe në rast se dëshirojnë të marrin shërbime më të mëdha ose tjera, ose më të mire thash, shërbime tjera, atëherë duhet t'ju japin dhëna tjera, po gjitha këto duhet përfshihen çato politika të privatësisë. Kështu që nëse këto politika të privatësisë janë në rregull dhe janë në harmoni me ligjin për mbrojtjen e dhënave personale, atëherë kompania që ka kryer punën e saj në raport me mbrojtjen e dhënave personale. Por gjithsesi unë e di që ka shumë institucione që i kanë këto politikat e privatësisë, qoftë publike, qoftë private, po që nuk i kanë të harmonizuar me ligjin e ri. Domethënë një punë tjetër e agjencisë është edhe kjo, që duhet t'i rishikojmë dhe t'i shohim se këto politika a janë në harmoni me ligjin për mbrojtjen e dhënave personale. Të riun, këtë që është në fuqi tani. Faleminderit për përgjigjen edhe për pyetjet për fitimit të Hanës. Përderisa komisioneri ka dhënë një përmbledhje sidomos në aspektin ligjor, për praktika si me vepru një nga praktikë, sidomos për neve si qytetar, pra dhe arsye kemi ftu kujtimin për centrit që ka me mandeme neve, ka me nda një guideline të shkurtë ndoshta, që me na uzu sa i përket dhe me thonë në praktikave individuale në aspektin e tregtisë online. Po krenare, po dhe diçka më shtu? Falë, po e shoh edhe prej Zonë Bunjakut një pyetje që ka bo. Nëse nuk... Po thot në Kosovë kemi ekspertë të GDPR-it që punojnë për kompani botërore, a ka pasur thirrje të hapur për t'i bashkangjitur në ekipin tuaj. Exonit, nëse veç është unë ndëgju, edhe shumë kisha dashur ta me bësh shumë publike, agjencisë Bandi Kosovës ja ka mundësu mi marrë 12 pozita, edhe po e bëj shumë publike, sepse rekrutimi në agjenci ka me qenë shumë publik, që përfshin zyrtar inspektues të çështjeve të mbrojtjes dhënave, po edhe zyrtar të tjerë, qoftë administratës edhe qoftë
të shtyllës procesit në dokumente publike. Mirë po, unë si komisionere jam ekstremisht e lumtur nëse do të arrij ta bëjmë një thirrje çashtu publike që t'ju hap mundësi ekspert vetë na bashkangjitë në ekip. Shumë e pres me pas një ekip të mirë. Shumë e pres që në këto procedurat të rekrutimit me pas njerëz të cilët për një me kanë përvojën edhe që mund me ardhe dhe me punu për agjensi. Veç avene. Shumë thjesht jam shumë e hapur. Mirë, po konkurset anës kanë fillu. Sipas planit që kemi para pa dikun me 7 mars do të vjen ekipa britaneze sepse na kemi bërë dhe me ambasadën britaneze që ata do ta monitorojnë komplet procesin tonë ose do të na ofrojnë mbështetje më mirë me thonë në procesin e rekrutimit. Kështu që i traz krejtërit që kanë juri rreth GDPR-it, po edhe çështën dokumente publike, edhe pse agjensia është agjencie e pavarur, po i ndërshtrohet ligjit për organizim të branshëm të administratës shtetit, edhe pse na jemi të obliguar parimisht me hap konkurset e brendshme, me dhënë mundësi këtyre brana në administratë që punojnë, po gjithsesi për çdo konkurs të jashtëm, për qendrën e faqen e agjencisë, po edhe për këtu po bëj thirrje që po agjencia me zesprat me pas eksperta mbrana. Edhe strukturat kanë qenë, më falni, procedurat e rekrutimit kanë qenë super transparente. Edhe po, veç apo mbri me bëj ekip të mirë, për me punu mirë. Për vjen mirë që më falë në për një sekundë nuk e pa shpytjen, po shumit që krenarja pa edhe u përgjegjën këtë mirë. Tash me qenë se na gjejmë të me kemi dediku pjesën e radhës me ftu Blertën. Krenari faleminderit edhe një herë, pra jam mirë që mundesh me qëndru me neve deri në fund. Përvesoj që kam pas pyetje të tjera, kështu që po. Atëherë tutje, unë do t'ja gale fjallën Blertës. Blerta i Vërdema është gazetare për një djuvit Internews Kosova, të jetit zakonisht publiku më shumë i njerë përmes Kalco.com e të tjera. Atër Blerta bashkë me kolegët e saj mbulojnë shumë tema të ndryshme, duke përfshirë këto dhe tema që lidhen me agjendën digjitale. Tash në këtë rast duke lidhur me mbrojtjen e dhënave, sa i përket tregtisë komerciale. Atëherë unë ja kaloj fjalën Blertit që të ndajnë nga përvoja e saj profesionale dhe të storje të ndryshme nga vendet që lidhen me këtë temë. Blerta. Apo na ndëgjon Blert? Faleminderit Ariana. Po. Ariana, apo dëgjon fal? Tash po, për një sekundë po tash në të dëgjoj. Po. Është i lag pak interneti Blert? Blert, të shpërshjet interneti nuk është të punu shumë mirë, po mundesh me provu edhe një herë? Apo dëgjon tash Ariana? Tash po. Okej, në rregull, i kërkoj falje shumë se me gjas ndonjë në rrjet ndonjë gabim. Okej. Përshëndetje për gjithë, stafit Internews Kosova. Jam pjesë e zyrës ligjore të organizatës. Një si organizatë që përmendje dhe Ariana, përpos që e kemi këtë pjesën e organizatës, ne kemi edhe komponentën e medias. Pjesë e organizatës sonë Internews Kosova është edhe platforma Kalco.com. Përmes kësaj platforme, ne kemi mundësi që vazhdimisht me qenë në kontakt me qytetarët, edhe me kontaktu me ta dhe me marrë prej tyne shumë do të thëtë praktika se si po trajtojnë rastet e tyre, sidomos ne jemi mësuar shumë që me diskutu me qytetarët, zakonisht ata na kanë kontaktu neve dhe kanë raportu për rastet cilat kanë qenë kryesisht rastet korrupsionit ose problemet të tjera që kanë mujt me i pas në për komuna. Ajo që kemi vrejt tash, po mendoj sidomos 2 vite fundit ka qenë se
qytetarët na drejtu tash më shumë edhe pas gjatë blerjeve online. Ata kanë raportuar përmes platformës tonë dhe i kanë dhënë do të thotë hallet e tyre me neve. Duke pas parasysh raportimit që i kemi po, do të thotë që i kanë bërë qytetarët në platformë, ne kemi vrejtë që është shtu shumë nevoja që shërbimet të cilat më herët i kemi kryer do të thotë fizikisht, tash kemi i kryer online, të konsideruar që është rritë edhe dinamika e jetës dhe çdo gjë tash po ka nevojë me u kryer në mënyrë më praktike dhe më të shpejtë. Rritja e shpejtë e internetit ka hap shumë dyrë për klient për me zgjedhë dhe opsionin e blerjes. Blerjet online janë vlerësuesi më shumë përparësi në krahasim me blerjet në dyqanet fizike, duke qenë se blerjet online janë pasi më të përshtatshme pasi që marrin më pak kohë dhe janë më të arritshme se sa dyqanet fizike. Ne kemi vrejt prej kontaktit me qytetarët, po edhe në përgjithësi do të thotë prej hulumtimeve të cilat janë bërë prej gazetarëve tanë se e-commerce po zhvillohet në Kosovë me një hap të madh. Kemi pa që shumë industri janë duke përfituar nga ky lloj biznesit. Industria e telekomunikacionit në Kosovë është duke përdorshme për produkteve të cilat ne kemi konstatuar që janë më të shpeshta që bëhen përmes blerjeve, janë telefonet në Kosovë kanë shtu përdorimin e internetit për me bërë pagimin e fakturave, për me mbush llogaritë e tyre, edhe shumë shërbime të tjera. Me digitalizimin e detyrueshëm të shumicës së zonave operative, fatkeqësisht duket se Kosova është zonë e papërgatitme. Kjo është ajo që kemi arritur me konstatu prej raportimeve që kemi marrë në lidhje direkte me qytetarët. Përdorisa mbrojtja e klientit është një pjesë shumë e rëndësishme e ekonomisë, di që është praktike rujtjes së blerësve të mollrave dhe të shërbimeve, po edhe të publikut, prej praktikave të padrejta në tret. Ne kemi arritur me pa që ka një numër të lartë të ankesave të konsumatorëve për shkak të mashtrimeve gjatë blerjes online. E sidomos në 2 vitet të fundit, do të thotë prej shfaqjes së pandemisë, qytetarët e Kosovës kanë shprehur shumë shqetësime. Nëse i marrim dhe i bëjmë disa statistikave të cilat ne i kemi pranuar në kallzo.com, kemi arrit me pa se do të thotë se janë rrit jashtëzakonisht shumë, me një dallim tepër të madh në krahasim me vitet e tjera. Kemi pa se numri i ankesave qytetarëve të cilët kanë bler online gjatë këtyre 2 viteve të fundit është rrit 50% në krahasim me Jeta, nuk kemi të ndëgju shumë mirë shkohu internetit. Ndoshta kishte qenë mirë me nol kamerën, pasi që merr më shumë bandwidth. Me la pa kamerën është kishte qenë më mirë. Besoj që ata e kanë. Dhe kryesisht shumica prej këj shumë falje po. Tash më fal apo dëgjuan? Tash po, pak më mirë. Ju kërkoj falje edhe një herë. Që mund të me përsërit numrin e rritjes së ankesave gjatë 2 viteve. Po, ne do të thotë i kemi marrë disa statistika dhe i kemi bërë dograsime. Prej atyre statistikave që i kemi pranuar, kemi arrit me e kuptu që do të thotë gjatë 2 viteve të fundit, gjatë periudhës, sidomos për vitin e fundit, po flas për vitin 2020, gjatë periudhës mars-tetor 2020, është vret një numër jashtëzakonisht i ankesave. Për dallim prej viteve tjera, do thotë ankesat kanë shku deri në 50% krahasuar me vitet e kaluara. Edhe kryesisht këto ankesat shumica, po them, e ankesave që kanë qenë për këtë periudhë, kanë qenë për shkak të mashtrimit të konsumatorit. Do thotë qytetarët janë ankuar se janë mashtruar gjatë blerjeve online. Prej kësaj thash kemi arritur me konstatu se qytetarët e Kosovës janë shumë të ekspozuar ndaj mashtrimeve të gjatë blerjeve online. Në bazë të raportimeve, problemi kryesor që hasin konsumator gjatë blerjeve online është pamundësia që të ankohen institucionet relevante rreth mashtrimeve që kanë mujt aty me ju ndodh, edhe në shumicën e rasteve po ashtu edhe shkelja e privatësisë që i bëhet. Kjo në vendin tonë kryesisht po ndodh nga ajo që kemi arrit me vrejt është për shkak mungesës që e kemi në infrastrukturë ligjore, për shkak se sikush është shumë e re, edhe zyrtarët tonë shumë shpesh nuk janë trajnuar, as nuk janë të informuar si duhet në lidhje me trajtimin e këtyre rasteve. Pra, sektori jonë kemi vrejt që është të frenu nga njëri të tjetri, si mungese e kuadrit plot regulator, edhe
konfuzioni midis konsumatorëve se si me ble online në internet, po shkakton shumë pasiguri tek qytetarët në një mos të madhe, ku shumë prej tyre janë bindë dhe është kriju një farë ideje, një farë bindje që blerjet dhe pagesat në internet janë shumë pasigurta. Qytetarët tonë duke mos pas mundësi me u anku te autoritetet relevante, shumë shpesh po përfundojnë tu kërku prej postave, do thot prej shërbimeve postare me marr produktin e tyre edhe më kthy parat prapa. Por kjo prej asaj që kemi kuptu në shumicën e rasteve është e pamundur, kjo për shkak se kemi vrejtë që qytetarët tonë në shumicën e rasteve kur po bëjnë blerjet online, po porosisin ose faqet shumica e faqeve në Kosovë të cilat ofrojnë blerje online, e kemi vrejtë që nuk i kanë dhëna të sakta të treguara në faqen e tyre, zakonisht shumica prej tyre nuk e kanë një web faqe të saktë dhe të sigurt dhe qytetarët tonë po arrin deri te mashtrimi për shkak se në rastin kur po e bojnë blerjen ose porosinë e produktit, ata po bisedojnë me blerësin vetëm përmes faqeve rrjeteve sociale siç mund të jenë Facebook ose Instagram, dhe në momentin kur të njëjtit po e pranojnë porosinë, kur po e vërejnë që cilësia e produktit nuk është e njëjtë me ato të cilën ata veç e kanë porosit ose e kanë pa në foto, diçka tjetër shohin në foto, pastaj diçka tjetër po pranojnë, shumë shpesh ata kanë tentuar me u anku, po në farë forme nuk kanë pas as se ku mu anku. Kjo ka ardhur si rezultat sepse ata nuk i kanë pas të dhënat do të thotë të blerësit të cili e kanë bërë porosinë, se shumica e faqeve thash nuk kanë as numra përpos numrit kontaktues ose faqes që kontaktojnë nuk kanë as adresë, as një web faqe të mirëfillt. Edhe ajo që neve na ka shqetësuar shumë, edhe çka na kanë treguar qytetarët tonë, kallëzuesit tonë, ka qenë se ata disa prej tyre kanë tentuar që këto raste me i raportu në polici, kanë shku në polici dhe i kanë raportu mashtrimet, pasi siç e dim që mashtrimi është një vepër penale, po ajo çka ata thjesht janë udhëzuar prej policisë dhe ajo çka ju është thonë për zyrtarët policor, ka qenë që ju lutem herë të tjera me qenë më të kujdesshëm edhe mos e pranoni produktin pa hap. Pra as policia ju nuk ka qenë gjendje që me trajtu ankesat e qytetarëve dhe shumica prej tyre kanë mbetë të patrajtuar për shkak të thjesht ndoshta mos seriozitetit ose themi në një farë forme mos informacionit të plotë të institucioneve tona për formën e trajtimit të këtyre rasteve. Po ashtu prej asaj që ne kemi arrit me kuptu prej bashkëbisedimit me qytetarët tonë ka pas që ka edhe shumë shkelje të privatësisë. Ne e dim që përpunimi i dhënave personale është i lehtëshëm vetëm nëse subjekti i dhënave ka dhënë pëlqimin për përpunimin e dhënave të tij personale për një ose më shumë qëllime specifike. E nëse këto dhëna personale përpunohen për qëllime të drejtë për drejta të marketingut, subjekti i dhënave në çdo kohë ka të drejtë me kundërshtu përpunimin e dhënave personale, lidhje me të për këtë marketing që përfshin profilizimin e masë që ai lidhet me marketingun. Mirë po fatkeqësisht ne kemi arrit me kuptu që në vendin tonë një gjë e tillë nuk respektohet as pak. Nga raportimet e qytetarëve, po dhe prej përvojës personale, shumicës prej nesh na ka rastis që nëse kemi porosit një produkt online, edhe për pranimin e kësaj porosie na është dashur që me i shënu dhënat tona personale, atëherë ne kemi vërej që pas një kohe, automatikisht jemi fut në databazën e këtyre personave, të cilët në shumë raste dhënat tona personale i kanë ndodhur edhe me shumë kompani tjera, cilat qoftë na kanë telefonu apo na kanë dërguar SMS, email për me reklamu produktin e tyre. E krejt kjo ka ndodhur pa pëlqimin edhe pa miratimin tonë, që dhënat tona personale me u përdorë edhe për qëllime të tjera. Nga informacionet që i kemi pranuar prej kallëzuesve tonë, kemi arrit të kuptojmë që bashkë me mashtrimin, qytetarëve tonë shumë shpesh u duhet me u përballë edhe me sjelljen arrogante të administruesve të faqeve për shitblerje online. Kjo për faktin se në rast pranimi të ankesa nga qytetarët lidhur me cilësinë e produktit, shitësit shumë shpesh nuk kanë marrë fare parasysh ankesat e qytetarëve, mirë po të njëjtit janë sjellë në një mënyrë shumë arrogante, apo duke mos u përgjigj fare në ankesat e qytetarëve, edhe më e keqja, duke mbyll profilet e tyre, edhe më pas i kanë hapur edhe profilet e tjera me identitete të tjera. Për krejt kësaj po vrihet që krejt shpylomsh është se qytetarët shumë shpesh nuk po mbetet, po krijohet një farë konfuzioni edhe nuk po i mbetet asnjë derë për me u anku lidhje me cilësinë apo përdorimin e dhënave personale nga faqet caktuar të blerjeve. Shumë biznese që shesin produkte në internet ende po mbështeten fatkeqësisht metodën e vjetër apo tradicionale të dorëzimit të produktit të klientit,
edhe më pas pranimit të pagesës me para o cash, e cila po shkakton problem të madh në identifikimin e bizneseve, të cilat në rastet e identifikimin e tyre gjatë do të thotë raportimit të rasteve për pretendimet për mashtrim. Kjo po ndodh për shkak se në Kosovë shumica e faqeve, siç e thashë më herët, nuk janë fare të regjistruara dhe përpos faktit që të njëjtat pra nuk kanë asnjë platformë për dhonat e tyre kryesore bazë. Ajo që kemi arrit tjetër me vrejt, besoj shumica prej nesh, përpos neve që kemi qenë në kontakt me qytetarët, besoj që kjo ka mundur lehtësisht më ndodhe dhe juve, është që kemi vrejt që në rast se ne në disa faqe do të thotë online të në Kosovë, në rast se kemi përdor një produkt, e kemi bler një produkt prej faqeve të caktuara, bizneseve të caktuara, pas një kohe ka ndodhur që shumë lehtë me pa foton tonë që është publiku në faqen e atij do të thotë biznesi. Kjo ka qenë se bizneset duke u mundu me tregu që janë të vërteta, shumë shpesh pa miratimin ton ose me miratimin ton, po disa qytetarë normalisht nuk kanë deni shumë plota rreth mbrojtjes dhonave tyne personale, ndodh që bizneset po i përdorin bisedat me ne ose fotot e tona, ndodh nganjëherë e fshehin foton ton, po harrojnë me fsheh numrin, ose kundërta, e fshehin numrin ndërsa thjesht na ekspozojnë dhe ekspozojnë foton ton. Kjo ndodh pa miratimin ton, shumicën e rasteve, po ndonjëherë ndodh me miratimin e qytetarëve, po të njëjtit nuk janë shumë në dieni, do të thotë se çka kanë miratuar në fakt edhe si kanë u përdor biseda atyre ose fotoja atyre. Kemi pa që blerjet online kosovarëve vitit të fundit kanë shumë rritje, po ka edhe shumë qytetarë të cilët nuk kanë as pak besim tek bizneset tona dhe përësit online këtu në Kosovë. Për këtë arsye ata kanë vendosur me kërkesat e tyre me i plotësu jashtë vendit, që është plotësisht e kuptueshme. Po pasi që jemi ulë dhe i kemi identifikuar do thotë problemet me të cilat zakonisht po përballen qytetarët e Kosovës, kemi vrejtë edhe prej bisedave me ta, se çka i bën ata me besu pak më shumë në do thotë në bizneset e tjera të cilat janë jashtë vendit, edhe nëse nuk janë të njohura, është review të cilat e kanë bizneset. Ata na kanë ndoa përvojat e tyre me ne dhe na kanë treguar që sa herë që kanë dashur me bën një porosi në ndonjë biznes të caktuar me ble gjëra prej vendeve të tjera, kanë hyrë dhe kanë pa review, do thotë për atë produkt se çka kanë komentuar të tjerë, ta është në rregull produkti. Po ajo që ata na kanë treguar për dhe kanë thënë që gjithmonë ka dalë sakt, do të në shumicën e rasteve review për produkte të ndryshme në vende të ndryshme jashtë Kosovës janë të sakta dhe janë korrekte. Shqetësimin ata e kanë ndoa për bizneset të cilat janë në Kosovë. Sipas tyre në momentin që ty hyn dhe komenton për një produkt në Kosovë dhe tregon për cilësinë e tij në rast se shpreh ndonjë pakënaqësi, ata na kanë treguar që kanë pasur një përvojë shumë të hidhur për shkak se do të thotë biznesi, blerësi, shitsi i ka larguar, e ka fshirë zakonisht komunitin e tyre në rastin më të keq, edhe i ka larguar prej faqes ose thjesht i ka bërë blok. Ajo që na i këshillojmë vazhdimësisht gjithë qytetarët të cilët i kanë raportuar rastet në platformën tonë kallze.com, është që të njëjtit të jenë shumë të kujdesshëm gjatë ndarjes së dhonave tyne personale gjatë blerjeve online, duke qenë shumë të kujdesshëm në vërtetimin e sigurt të faqeve nëpër të cilat ata vendosin që t'i bëjnë blerjet online, dhe kërkojmë prej tyre që vetëm pasi që të jenë plotësisht sigurt për vërtetësinë e faqeve online apo platformave, si dhe pasi që të kenë informacionin e plot lidhur me dhënat e shitësit prej të cilit e blejnë produktin, vetëm atëherë me e bë blerjen dhe me i ndoa dhënat e tyre me këta shitës. Faleminderit, kjo ishte prej meje, ajo që kam përgatitur prej sot. Ne do të thotë me këto konstatime kemi ardhur prej raportimeve të cilat na janë bën në platformën tonë kallze.com dhe prej bashkëbisedimit me qytetarët. Edhe një herë ju kërkoj shumë falje për problemet që po ata me rrjet. E kuptueshme Bleta. Faleminderit që ndove këto përvojën tonë profesionale në lidhje me raportimet. Unë tu kisha lutë nëse mundesh në vazhdim me ndome neve linkun edhe njëherë të thotë prej kallze.com për gjithë ata që nuk janë të njoftuar se kanë përdorur më herët, veç me qenë parasysh do thotë raste të tilla ku mundem me adresu ankesat e tjera. Gjithashtu unë tash qysh e përmend në fillim në agjendë është koha me pranu pyetjet e juaja, që mu e më lidhë me pjesë që i përmendi Blerta, se Blerta ta më nda shumë të dhana,
gjithsesi konkrete prej praktikave të ndryshme që ndodhin në vendin tonë. Mirë po, ne para se me përderisa pranoj pyetjet nga audienca e pranishme, unë e pata një pyetje deri nëse mundem, do të thotë si rrjedhoje raportimeve që i pranoni ju dhe i monitoroni, a i adresoni pastaj tutjen në një dokument, përmes një dokumentit caktuar tek organet kompetente, qoftë ministria relevante apo autoritetet e tjera. Po Ariana, na zakonisht do thotë çdo shqetësim ose çdo kërkesë të cilën e marrim prej qytetarëve, më njëherë adresojmë te institucionet relevante, pra jemi në kontakt vazhdueshëm me institucionet. Për çdo shqetësim ne do thotë e bëjmë trajtimin e temave hulumtimeve të caktuara dhe ndoshta keni pas mundësinë me i pa madje dhe publikimet të cilat bëhen në faqen tonë, do thotë në platformën tonë kallza.com. Gjithse cilin shqetësim të tyre ne trajtojmë qoftë do të duke trajtu anën shqetësimin e qytetarëve dhe mandej përgjigjen e institucioneve dhe një farë forme zgjidhjen të cilën institucionet munden me ofru me shqetësimin që e kanë qytetarët. Edhe në lidhur me do thotë me çështjen e blerjeve online, ne tu i pas parasysh shqetësime të një pas njështën qytetarëve, ne si organizate kemi kontaktu departamentin e tregtisë brenda Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë. Ata na kanë referu te autoriteti regulativ i komunikimeve elektronike dhe postare, pastaj kemi kontaktu Agjencinë e Regjistrimit Bizneseve në Kosovë dhe Departamentin për Mbrojtjen e Konsumatorit. Drejtën me thonë prej asaj që ne kemi kuptu prej tyre është sepse ata shumica prej tyre do thotë e kanë hidhur tupin sa të njëra tek tjetra, na kalon me nën kuptu që në Kosovë do thotë e kemi një infrastrukturë ligjore të mangë në këtë do thotë aspekt dhe kemi arritur me kuptu që zyrtarët në këtë fushë nuk janë shumë të informuar, do thotë është një fushë e re për të cilën nuk kanë shumë dieni, nuk kanë shumë njohuri dhe nuk e dinë se si me e trajtu. Siç ishte rasti kur qytetarët ne e dimë se vepra mashtrimit është vepër penale, qytetarët tonë kanë shku dhe kanë lajmëruar rastet në institucionet tona të drejtësisë, por siç thash zyrtarët policorë ndoshta duke mos pas një uri të mjaftueshme rreth kësaj forme dhe duke mos e konsideruar ndoshta si vepër penale këtë lloj të mashtrimit, njëjtit i kanë udhëzuar qytetarët që me qenë më të kujdesshëm dhe mos me u mashtru me një farë forme pa ndërmarrë diçka kundrejt personave që kanë kryer shkeljen. Okej, në rregull. Nëse ka dikush tjetër prej pjesëmarrësve në pyetje për blertën apo pyetje të tjera që lidhen edhe me parafolsën më herët me komisionerën, mundemi tashmë adresu pyetje të tilla. Nëse dikush don më kyç edhe me mikrofon me parashtru pyetjen, jeni të lirë. Përderisa do thotë në sipas agjendës, tutje, kalojmë me panelistin e tretë, kujtim, faleminderit edhe një herë që jeni me neve këtu. Faleminderit edhe që edhe pse je pika e tretë po jo më pak nga rëndësia, do thotë kujtimi vjen nga kompania lokale Centri është kompani do thotë që e specializuar në cyber security, përveç që do të thosë një përfaqësues nga sektori privat, po edhe specializant nga fusha që po flasim. Kujtimin ja do fjalën me ndonë neve nga vetë perspektiva ati profesionale dhe të dynamik të kompanisë, me shpërfaq me neve situatës sa e sigurt është tregtia online në Kosovë, përveç ndoshta përvoja që vjen direkt me kompani apo praktika momentale. Përshëndetje Ariana, përshëndetje të gjithëve. I përshëndes Blertën, krenarin, panelistë dhe gjithë pjesëmarrësit. Ju përgëzoj për punën që jeni të e bë, në vazhdimsi që jeni të bë për data privacy. Më pëlqejnë shumë prezantimet e Blertës edhe Krenarës, po ata shumë new insights prej tyne. Na si kompani pak pe tregoj backgroundin ku jena të fokusuar edhe si lidhet kjo me pjesën që ku me prezentu sot. Centri Cyber Security është kompani lokale në Kosovë. Mirë po shumicën e tregut, shumicën e punës ne kemi tregun e jashtëm, përkatësisht me
Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Kanadën, edhe një pjesë është edhe Evropa, ndikon rreth 98% të shërbime i ofrojmë në këto tregje. Jena të specializuar në ofrimin e shërbime për testimin e sigurisë, dhe na bie me pa shumë data leaks, domethënë rrjedhje të dhënave që lidhen edhe me privatësinë e përdorusve. Në tregun kosovar, domethënë tregun lokal, shumicën e klientave që i kemi janë klientat për arsye që shërbimet që ofrojnë janë pak të kushtueshme. Shumica e klientave që marrin janë sektori financiar, domethënë bankat që janë më të mëdha, që ofrojnë domethënë payment processing, ku edhe bizneset e përdorin si gateway, domethënë përdorin këto bankat për të procesuar pagesa online. Ato janë që i banka, domethënë sektori bankar është më shumti që jep rëndësi sigurisë dhënave të klientave tyne. Biznese tjera të cilat operojnë në Kosovë, që tha dhe Blerta dhe Krenaria, nuk kanë shumë standarde të cilat i kanë vendosura në vend për me rujt dhënat e përdoruesve. Përkundrazi janë shumë të pakta ato kompani që kanë një siguri që ofrojnë. Janë, ndoshta me tha, një përqindje shumë e vogël që ofrojnë këto, kur vije puna te online payment. Një prej problemeve që na kemi që kemi mujt me edhe u përmend më herët, është mungesa e vëdësimit qytetarëve për privatësinë e dhënave. Shumë qytetarë ashtu nuk e dinë edhe që është gabim apo është keq përdorim për kompanive postimi një fotove apo përdorimi i numrit personal të tyne për me marketu apo me i postu që ato foto apo çfarë do lloj përdorimi tjetër dhoma pa pas pëlqimin e tyne. Domethënë është një mungesë e vëdësimit. Ndoshta për ata raportimi i rasteve nuk është aq i madh, na nuk e shohim që është aq i madh sa kish duhet me qenë. Për shembull, rasti i fundit që ka qenë është se e përmeni Krenalia ke rrjedhja e dhënave të ATK-s. Nuk është bë aq buje e madhe sa bëhet për lajme tjera që i shohim nëpër media. Një tjetër që për neve ka qenë shumë interesant ka qenë edhe transferimi i dhënave të klientëve të njerëz prej bankave këtu në Kosovë. Tash ka dalë, mos gabofsh, edhe Kallzo.com ka postu një lajm në ku dhënat e një prej bankave, përdorusëve të bankave të Kosovës janë dërguar në Ukrainë, në një rast, në një kohë kur është një krizë botërore, domethënë, ato dhëna janë dërguar në Ukrainë dhe nuk ka marrë shumë vëmendja i lajm, domethënë në media tona. Shumë pak e kanë përmendur edhe sikur çdo lajm i madh i cili zgjat dikon prafërsisht 3-4 ditë, edhe ajo shu dhe mo askush nuk po flet për atë pjesë. Përpos problemeve të vëdësimit, mungesës vëdësimit qytetarëve është edhe që që tha edhe Blerta, është mungesa e infrastrukturës ligjore. Shumë qytetarë nuk kanë edhe ku mu anku. Edhe nëse ankohen, agjencionet apo institucionet nuk kanë mungesë të stafit teknik, të cilët mund të kryjnë punën për me ndjek apo me për ndjek keqbërësit në këtë rast. Neve prej klientave lokal që i kemi në Kosovë, ne kemi bashkëpunim të ngushtë edhe me agjencione ndryshme. Ka pas raste kur kemi raportuar edhe krime kibernetike në policinë e Kosovës, mirë po është deri aty, deri në atë pikë. Pastaj nuk ka që ka ndonjë përndrjekje, është thjesht qysh tha dhe Blerta, i thonë duhet me pas kujdes herën tjetër më shumë. Më tha, duhet të ekzistojë edhe legjislacioni në fuqi, dhe më tha të cilën në rast se një biznes do të thotë thënë standardet dhe i përdor ato dhëna pa pëlqimin e qytetarëve, atëherë duhet të ketë edhe dënime, duhet pasojnë dënimet. Krenaria e përmeni që mos gabofsh AIP-i nuk pat
drejta ekzekutive për me dha për shembull në rastin me dha dënime. Mirë po shumica e bizneseve në tregjet globale funksionojnë, do të thonë i ruajnë dhënat e përdorusëve të tyre për arsye që dënohen miliona, miliarde. Do të thonë vetëm kom lexuar një lajm para një jave apo 2 jave, një gjykatë në Gjermani do të thotë e ka dënu, po i dënon bizneset për arsye që janë të i përdor Google Funds, nëse dikush po më është të janës teknologjisë, din që në Google Funds që i përdorën, bizneset janë të i përdorë që të Google Funds në sajtat e tyre, të cilat janë të i leak, do të thonë janë të i rrjedh IP adresat të përdoruesve, do të thonë kushdo që po hyn çato website, çaj website po e përdorni Google Fund, edhe çato IP adresa të userave tyne janë të u dërguar në Google, do të thonë serverat e Google, edhe çdo gjykat po i dënon secilin biznes që të e përdor Google Fonts dhe nuk janë të i downloadu lokalisht në server që mos më rrjedh dhënat. Në Kosovë ajo nuk paramendohet, për arsye që na kemi probleme bazike, mas pari nuk e dim që është keq me na i keq përdor dhënat. Më tha, po dhe në momentin kur raportojna nuk ndodh, basically nuk ndodh kur gjë. Tamam, do të thonë Exoni e tregoi që Google Analytics është i jashtëligjshëm, do të thonë që kanë në Francë. Faleminderit shumë për ndarjen e këtij informacioni. Ne do të thonë në mënyrë bazike ka rast kur do të thonë bllokimi i faqeve, bllokimi i personave nga faqet, sjellje arrogante, është sikur me mendu që si janë të bëjë kushtë gabim. Do të thonë, it's like I'm not doing anything wrong. Në atë aspekt sillen jo të gjitha bizneset. Një këshill që që më kisha mujt me dha është me i përdor me ble online prej bizneseve që janë ma legjitime, janë të regjistruar në ARBK, paguajnë, do të thotë taksa, kini lokacion ku mundesh me shku mua ku, mundesh me shku, do të thotë bizneset të cilat nuk janë, është një fjalë phantom, nuk janë ghost, nuk janë bizneset të cilat ty e merr e blen kind of in a dark market, e bleni produkte dhe nuk din ku gjendet ai biznes, pra do të jetë ka si biznes në Kosovë, janë të pakta, mirë po pandemia përpos që i ka shty bizneset mu adaptu në mënyrë që me mbjetu, si në çdo rast, në çdo fushë teknologjisë, bizneset mas pari janë koncentru qysh me ndërtu një sistem, edhe pastaj kanë thënë hajde tash tek shyrëm qysh me siguru. Kjo është një mënyrë e veprumit gabim, për arsye që në kësi raste është shumë azër me rregullu një problem ka unë sigurisë nëse veç nuk u mëndu në fillim çaj pjesë. Prej bizneseve në Kosovë, ndoshta janë 3-4 bizneset cilat janë përmes cilave edhe na si kompani blejmë produkte online, që i ruajnë dhonat edhe kemi ku mu anku veç nëse kesh përdoren që ato dhona. Përpos që nuk ka privacy notice, do të thotë që muna me accept terms and conditions, atëherë përpos asaj që shumë faqe nuk e kanë, është që edhe në momenti kur na dojna me opt-out, do të thonë mu hjek, nuk dojna mu dhonat tona mu përdor, shumicën e rasteve nuk funksionon sistemi apo nuk e kanë, për shembull sikur kur vjen email-at se ki aty me unsubscribe, në Kosovë nuk e kanë, bizneset në Kosovë nuk e kanë atë sistem, edhe në momentin që veç tentojmë me bë, nuk kemi ndonjë dëshmi të cilën na muna me kërku me tha a janë shlyp dhonat tona. Nëse ne e dim se GDPR-i është pjesë të cilën na shumë kompani kanë filluar me implementuar në Kosovë, edhe na prek, domethënë nëse na veç një biznes kosovar të shërbyni një qytetarit e Evropës, atë ne duhet të jemi GDPR compliant. Mirë po në praktik, edhe pse në praktik shumicën e rasteve nuk shihet, të paktën ne nuk e shohim që bizneset e kanë mërri atë pikë. Për kaona bizneset tjera online, në faqet Facebookit, në për Instagram, është një pjesë shumë e madhe e bizneseve
që bëhen shitje blerje përmes këtyre faqeve, një shumicë këto janë dhëna të cilat besoj ATK-ja i duhet me ditë më mirë, po unë qysh na kemi pa për eksperiencës është që nuk janë të regjistruar askund. Më tha janë biznese individuale apo të cilat vetëm shesin produkte edhe nuk ka as të vëshë, nuk ka asnjë këto para se me orë pjesa e dhënave janë probleme të cilat fillimisht është dëm i shtetit që ato, po shumë biznese operojnë pa u regjistru. Pandemi ndodhi kur patëm bizneset me deklaru punëtor të cilët janë të regjistruar, dolën që ka më shumë biznese në Kosovë se sa që janë të regjistruar. Domethënë, para se më orë të privacina kemi probleme shumë bazike, të cilat janë faktorë shumë i rëndësishëm dhe ndikojnë ekstrem shumë para në keqpërdorimin e dhënave. Pasi që nëse nuk je regjistruar në asnjë institucion, atë nuk ka as mënyrë e dënimit atij biznesi, domethënë duhet të ndjeket penalisht individi, i cili në këtë rast përpos që të bllokon nga faqja apo të ka raste edhe kur kemi pa që i kanë kërcënuar, domethënë njerëzit mos postoni reviews, domethënë reviews janë për një arsye, domethënë reviews janë edhe data science, domethënë shumica e bizneseve që kanë reviews funksionojnë mirë në këtë aspekt, për arsye që besueshmëria aty në rritet apo zvoglohet. Na kena pas rast ka qenë para disa viteve, të cilën besoj ka qenë në media kur një hotel, mos gabosh, s'm kujtohet cili hotel ka qenë në Shqipëri, ka pas një bad review prej një qytetari nga Kosova, edhe kemi pas sa buj është bë vetëm prej një review-i të keq që e ka marrë. Te në Kosovë ende mungon vëdësimi i qytetarëve, edhe nuk e din faktikisht përpos që mungon vëdësimi, nuk e din se çka është ilegale. Domethënë, plot njerëz kum pa që dhajnë ID-n, numrin personal e dhajnë pa ditë që ai numër personal shumë lehtë mundet mu keq përdor prej kriminalëve kibernetik. Domethënë, edhe një prej threats, domethënë që vjen është edhe duke i përdorur, domethënë thjesht një teknikë social engineering, nëse e keni dëgjuar, është të thotë tu marr informacione për ty si numrin e telefonit, personal number, emrin, mbiemrin, të cilët qytetarët e Kosovës kanë pas shumë lehtë tu i dha te kushdo, pa marrë fare lloj, pa pyet se për çka kanë më përdor, ku kanë më përdor, është shumë lehtë, i dhanë shumë lehtë, domethënë. Me çato dhëna të cilat një kriminal kibernetik i merr, mundet me bën një dëm super të madh. Nëse ndonjëherë keni dikush për ju sigur në ka rasti se cili prej neve kemi dashur ndonjëherë me resetu ndonjë PIN në bankë, dhënat që të kërkohen janë numri personal, emri babës, emri nanës, mbiemri, data lindjes, basically çto janë. Çto dhëna përpos që mundesh me i marrë shumë lehtë në Kosovë, ta ndihmojnë në institucionet të i lidh dhënat. Do të thotë të mos pas siguri të mirë fillt në sistemet e tyne, si nga ona teknike, si nga vëdësimi i qytetarëve, domethënë është një rrezik që inkapsulon komplet sferat. Domethënë është shumë easy me get access të një qytetari i Kosovës, të dhënat e qytetarit të Kosovës. Ka shumë skandale që kanë dalë. Ne kemi pa edhe prej kohës kur ka qenë votimet në Kosovë. Shumë skandale me rrjedhje dhëna kanë ndodhur, domethënë jetën online mundesh me marr akses të një qytetari që është shumë easy, do të thotë në mënyrë shumë të lehtë, që është shumë fatkeqësisht është tmerruese kur e mendoj, kur në një moment kur sulmet kibernetike gjatë kohës së pandemisë janë rrit dukshëm, edhe na kanë zënë, përpos që e kanë zënë krejt botën, Kosovën e kanë zënë shumë pa përgatitur për këtë flux sulmeve. Unë në pjesën e dytë
të workspace-it, ndoshta ju kisha qasë më shumë mënyrë se si kishu mujt me mbrojt veten online më shumë. E kum përgatitur një slideshow, është në gjuhën angleze, ndoshta kisha mujt me prezantu në gjuhën angleze pasi që vonë e kam marrë vesh që është prezantimi në shqip, por nëse edhe është shqip për mua pa problem. Po besoj që kishim edhe të pjesëmarrës të cilët nuk janë lokal, ndoshta muj me bë edhe në gjuhën angleze nëse s'kish paraqitur problem. Për ndryshe jam open për ndaj question, për ndaj pyetje, çka do që keni për me, kjo ishte my input. Shumë faleminderit Kujtim. Shoh që ndërkohë kur ke përmendur edhe dënimet prej AIP-s, krenarjave që ka japë në sqarim në chat, do të thotë për këtë pjesë, në rast do thotë që dënimet faktikisht janë të mëdha, do të thotë edhe ka shpjeguar do të thotë nëse ka lidhje në pjesën e saj. Nëse krenarja do më u kyç, me elaboru dhe pak më shumë këtë pjesë, lirisht krenare, kemi edhe pak kohë. Po, faleminderit Arjan, po jo veçdisht ta me cek se si duket u keq kuptova kur e thash se ne vetëm në rastin e mbikëqyrjes së webfaqeve, që po ashtu e kemi edhe këtë obligim ligjor, i mbikëqyrim webfaqet e institucioneve, vetëm për këtë nuk japim dënime. Kjo nuk do të thotë që na nuk japim dënime për përpunim të palegjshëm dhëna, do të thonë çdo moment kur na e gjejmë se ka përpunim të palegjshëm, qoftë mbi bazën e lajmërimit, ankesës apo edhe veç njoftimit nga ana e shpëtarit, ne normalisht që i aplikojmë dënimet. Edhe përmes inspektimeve të rregullta që ju bëjmë institucioneve publike dhe private, që kemi filluar tek me vitin 2022 ashtu siç e sqarova edhe më herët, po me këtë ekip që e kemi, me këtë ekip të vogël që e kemi, domethënë normal që ne nuk do të mund t'i përtekojmë për një kohë shumë të shkurtër gjithë problematikën apo gjithë kontrollues të dhënave që bëjmë inspektime të rregullta, ndërsa ne veprojmë gjithherë brenda afateve ligjore të përcaktuara me ligj që kemi në çdo ankesë që na parashtrohet, apo edhe kur kemi edhe veç njoftime, lajmërime, ne edhe kur marrim domethënë edhe kur lexojmë kemi lajm për gazetave. Kemi pasur rastin e fundit në shërbimin korrektues të Lipjanit, kur një ditë përpara domethënë jemi njoftuar përmes mediave që ka domethënë dyshimet rreth përpunimit të palegjshëm dhënave dhe ne kemi vepruar me një herë të nesërmën. Ne ju japim përparësi gjithherë rasteve kur njoftohemi direkt se mund të ndodhë një keqpërdorim apo një përpunim i palegjshëm i dhënave. Mirë po, ashtu siç e ceka, domethënë aspektin e mbikëqyrjes webfaqeve na nuk japim dënime, po në momentin që inspektojmë një kompani apo një institucion, atëherë ne normalisht që shqiptojmë dënime dhe e shkruva këtu, po edhe njëherë po e them që dënimet nuk janë fare të ulta, domethënë fillojnë prej 20.000 euro deri në 40.000 dhe varësisht prej shkeljes edhe me 4% të qarkullimit para prag vjetor. Kur e them para prag, domethënë i mirët viti para prag, domethënë jo viti aktual. Kjo është sqarimi, besoj se tash jemi të qartë edhe me kujtimin. Them se pa të keq, po deshta me elaboru një që ti kemi thjesht pasqyrën e qartë se çka bën AIP-ja. Fatbarësi është ligje, është një ligj shumë i mirë, edhe është një ligj komplet në përputhje me GDPR-in, kështu që domethënë me rregullat e përgjithshme të Bashkimit Evropian, edhe ne jemi në këtë aspekt për sa i përket këtyre edhe dënimeve dhe procedurave dhe komplet përpunimit të dhënave personale, ne jemi shumë në linjë me vendet e Evropës. Edhe kjo na bën që edhe me pas praktikat me zbatu praktikat më të mira të vendeve evropiane, po edhe vendimet e gjykatave evropiane, qoftë drejtave të njerëzit edhe gjykatës së drejtësisë. Kështu që krejt çka na duhet, domethënë si agjenci, është që kjo ekipa mirë, domethënë kjo struktura në zhvillim që e kemi me u kompletu, edhe normalisht, gradualisht me zbatu këtë ligj, domethënë me mbikëqyr zbatimin e këtij ligji përmes dënimeve që na i shqiptojnë. Edhe ndërgjegjësimi që e ceka edhe në prezantim që fillon prej institucioneve publike te sektori privat, po ashtu edhe te vetë popullsia. Faleminderit. Faleminderit edhe për te. Po, Kujtim.
Veç e Për shumë- falenderova për përgjigjen. Siç për shoh po faktikisht edhe dënimet që kanë të ngjashme siç e përcakton GDPR-i, domethënë në bazë të përqindjes së çarkullave kreditore, dhe domethënë është një shumë po më vjen mirë që kanë të harmonizuara edhe me GDPR-in. Besoj që edhe dikush e ka parashkruar një pyetje, kujtim, cili është një rrezik konkret nëse numri imi personal merret nga kompani private. Si e përmend në të raste konkrete që kanë ndodhur, po edhe një herë Normalisht, për me ble online, nuk duhet me dha numrin personal. Shumica bizneseve nuk duhet. Parimi i parë kur blejmë online është mos me overshare, mos me dha informata më shumë se sa që duhet. Një numër personal nuk të kërkohet nga bizneset online për me ble një produkt. Apo nuk ju duhet asgjë, në këtë rast. Përderisa nuk duhet as ty me dha. Numri personal përdoret, mund më përdoret bashkarisht me informata tjera tu. Qysh e përmena rastin e bankës. Nëse do me resetu një PIN, një prej dhënave që të kërkohet është numri i personal. Emri mbi emri, edhe informata tjera që mund me qenë emaila, ditëlindja jote të cilat mund mu marrë shumë lehtë. Në shumicën e rasteve edhe publike, nëse jena në profilet Facebookut apo vende tjera janë public i kena edhe ditëlindjen, edhe emrin, edhe mbi emrin, edhe shumica e informatave që na mujna mi marrë nga ana social engineering. Do më tha, numër si numër, ndoshta numri më i dashur që mujna me marrë është ID-a, personal number. Mirë, po në qatë rast nëse një biznes ta kërkon, edhe pse nuk të duhet për me ble, shumica biznese nuk kërkojnë, nëse jeni në Amazon, nuk ta kërkon personal ID. Apo në bizneset që janë ma legjitime, do nuk ju duhet çaj pjesë, çaj informatë. Kështu që nëse nuk ju duhet, atë nuk duhet me dha. Pra do më tha ID-ja mund të keq përdor bashkë me informata tjera. Është do më tha një prej seneve që kërkohet në resetimin e akaunta, resetimin e pasvorda, sidomos në Kosovë, do më tha për me resetu një pasvord në një bank, do më tha bank accounts, vyn informatat që i thash më, do më thënë, nëse unë veç i di edhe që të pjesë, ma bën ma të lehtë si hacker apo si kesh bërës kibernetik, me marrë qasje në accounts ndryshme të cilat mund është mi pas. Faleminderit për përgjigjen edhe sqarimin edhe një herë tym. Unë shpeshon nuk ka pyetje tjera që kemi pranu. Që përmane kujtimi e ka përgatit atë një guideline me shpjegu disa praktika të thjeshta që lidhen me temën. Sipas agjendës, kam e vazhdu kujtimin me këtë pjesë prej orës 11, kështu që për këto 10 minuta dhe bojna një short break për secilin, të largohem pak prej monitorit, marrim ujë çka do edhe kthehemi, ju lutem të qeni prezant. Të kthehemi në ora 11 së bashku dhe vazhdojmë me pjesën e fundit që na ka mbetur. Shumë faleminderit krejtëve, shihemi pas pak.
Hello again, Kleita. Përshëndetje. Po shpresoj që patët kohë paka shumë me u çlodh për pak minuta. Get your water or anything. Unë e ndova një sheet, një Excel sheet, ju lutna ju që jeni duke participu në webinar, sign up, vendosni detajet e juve, dhe thot janë detajet kanë mbet dhëna confidential, arsyeja kërkoj të thot emailën dhe të tjerat veç demographics data, gjithashtu që pas webinarit ja dërgoj certifikatën që keni përfundu, keni marrë pjesë në këtë webinar. Po shpresoj që të tjerë ndoshta që tash kthehen, e lodhës shënim në chat për juve të tjerëve. Atëherë pa humbë kohë, unë për kaloj pra fjalën kujtimit, që përmendëm më herët, kjo pjesë është dizajnuesi workspace, kujtimi ka menduar me neve praktika konkrete, do të thonë to practice safe online shopping, me qenë se veç kujtimi është specialist në këtë fushë. Të rregoj kujtim nëse do të ki slides diçka, a e ki të mundur për me... Po, kam. Okay, I see. Po më do këtë që tash o rregullu. Ashtë mirë? Jem Ampon të Gjan, a e duke ullë diçka? Tema po më dëgjon? Po, më dëgjoni ju? Po, tash po. Ta mundësova me share dhe screen, nëse... Po, veç të provoj. Apo mundi me po? Jo. Një sekund që ishtë të provoj. Tash po. E super. Okej. Nëse nuk ka probleme, kisha prezentu në anglisht, masi veç e kum përgadit në gjuhën angleze. Nëse nuk bëna të mujmë Nëse ta konfirmoj me interpretuesen, përkthyesen, a është në rregull? Just let me know chat. Okej, super, faleminderit. Vazhdo kujtim, në rregull është. Do mund edhe me dhe anglisht. Apo më dëgjon? Okay. So in this presentation, I'll be walking you online. I'll be walking you about the how we can better protect ourselves online. I've separated this into 3 sections. There's an overview of how the COVID-19 pandemic have pushed us to rapidly increase our online presence and offer our services and products online. I've mentioned some of the benefits of online shopping, and the third part is how to
how to stay secure while online shopping. So it is, as you all know, it is a fact that the internet has revolutionized the way we shop. You know that there's a lot of advantages and benefits, and more people are preferring to buy these things online. In Kosovo, that has started recently with the COVID-19 pandemic, where strict rules required us to reduce the physical contact as much as possible. While this had a positive and a massive impact in pushing businesses in Kosovo to digitalize their services and products rapidly, it found a lot of consumers unprepared for the threats coming from online shopping. I'll talk about some of the benefits. So the number one that I've put here on the list is the convenience. So it is very convenient to buy online. You don't have to go to the shop. You don't have to go to the store. It is fast. You can do it from your bedroom in your pajamas. So it is very easy to buy things online. Another benefit is you get better prices. So we all know that in Kosovo, a lot of people like to bargain the price, but that is an awkward situation when you do that in the physical context, in the physical sense. So you can have better prices by comparing, going to other shops. Maybe you're not that shy when you're not that shy online, so you find better prices even by bargaining or by finding other sites that offer the same product. Here is also Honey. If any one of us if everybody know Honey. Honey is just a plugin that gives you gift coupons and all of those stuff. So basically, you can find better prices for products online. You have more variety, so there's more products in the physical world. You are constrained and confined to the store, but in the internet you have a lot of variety of products and services that you can get. Besides these benefits, there's also more control. You do get to choose what you buy. Some of the times people spend more money when they go into the store and they buy things that they didn't plan in the beginning. So while shopping online, you do have more control in that sense. You can compare prices more easily. As I've mentioned earlier, you do have reviews, you do have plugins such as Honey, you do have people that share their reviews where you can find this price, where you can find this product cheaper. And the last one, which is I think the best one, and I think the most people use online shopping, is it saves time. You don't have to go to the shopping mall. It takes literally a click. The delivery, then it depends where are you buying, but in the US or in the European countries, the delivery time is much faster. Here in Kosovo, it is a bit slower, but it still is a valid reason that people do shop online. Now, I've put some of the tips and some of the tips that I've seen and we've seen from our experience that help people stay secure while shopping online. The first one would be to use a credit card for online payments. So as we all know, there's debit cards, there's credit cards. Most major credit cards providers protect online purchases and are obliged to refund you in certain circumstances. Using a credit card rather than a debit card also means that your main bank account won't be directly affected if your payment details are stolen. Debit card payments and purchases are not covered by some section of the Consumer Credit Act. So in case that you don't like the product or you want to have a refund, when you use debit card, you're not going to get that. Some of the credit card providers do provide this refund feature,
or better yet, if you want to stay more secure, you can use an online payment platform such as PayPal, Apple Pay, Google Pay, or Samsung Pay. All of these companies offer you platforms for online payment. By using these platforms, you can authorize payments, and meaning that the retailer doesn't even see your payment details. These platforms also will offer you transaction authorization via PIN, biometrics pattern, or any other passcodes. It's like, in a sense, this offers you a two-factor authentication. So two-factor authentication is also known as multi-factor authentication. So in this regard, it is always a good idea to use services such as PayPal or Apple Pay, or whichever one of these companies. Some of these companies also provide their own dispute resolution if anything goes wrong. So basically, use a credit card, use a payment platform. Myself, I use PayPal, but unfortunately, not a lot of companies here in Kosovo offer you the option to pay by PayPal, but most of them do offer you the credit card option. So if you don't have PayPal or Apple Pay or Google Pay, just use a credit card. It's more secure, and in that sense, even if your data gets leaked, your details, your credit card details are stolen, they don't get access directly to your bank account, and that's some of the benefits. And by default, credit cards are more protected by the providers. The second one is to always research the seller. As you know, anyone can set up an online shop, and we've discussed this earlier about how people are selling online on Instagram, Facebook, and all of these platforms. So it is essential to research a company or seller before buying from the site. You should always ensure, as Krenara said, you should ensure, and Blerta also mentioned, you should ensure that businesses has a physical address and phone number you can contact if there's a problem. You can also check for reviews on Google or other sites that offer these kind of reviews. But it is really important to research the seller. If the seller does not have a physical address or does not have a phone number, we wouldn't recommend buying from those. Or at least if you decide to buy, then you should take it the risk at your own expense. The third one, I've mentioned this earlier, is to not overshare. As I said earlier, no online shop and retailer needs your personal number or birthday to do businesses. You should only fill in the mandatory details on a website when purchasing. These mandatory details are usually marked with an asterisk, you know that sign, and will typically include your delivery address and payment details. So you shouldn't have to provide any personal number or such as your mother maiden's name or the name of your first pet to complete your purchases. All of these information are required when you open an account such as Facebook or other online account, but they don't need to be provided to online retailers. However, as I've, yes? I'm sorry, Grace is saying, can you share the presentation in full screen? She's seeing the picture instead of a screen share. I think I'm sharing just a second. Let me just stop it and share it again. Is this better or is it the same? Sorry to interrupt with them. Yeah, it's good. Awesome. Okay. So as I was saying, do not overshare. Earlier, I mentioned that if someone gets your credit card number, they can do much damage. One of the people that
some of the people that do this are called scammers. They can steal your identity. So whenever possible, do not or give as little personal data as possible. If possible, another tip, don't create an account for the online store when making your payments. You can usually complete your purchase without having to create an account or by using an online payments, as I've mentioned, such as PayPal. If you think that you'll become a regular customer of the store, then you can create an account with them. I always default to not creating an account when I do one-time purchases. The store may also ask you, you've seen that the store may also ask you if they can save your payment details for a quicker checkout next time you shop with them. Again, unless you're going to use the site regularly, don't allow this, because in that sense, then you can have regular purchases going to your bank account. Also, always check for the padlock icon. The padlock icon, or as known as, it is also known the HTTPS protocol. Nowadays, most of the companies, most of the sites do use HTTPS protocol. Also, a lot of browsers such as Chrome, Safari, Firefox do not allow, by default, do not allow HTTP sites because, as probably most of you know, HTTP communication is not secure. Everything, every detail, every traffic flowing from your device to the website is in clear text, such as username, bank account, everything that goes through HTTP can be intercepted and be read in clear text. When it's time to pay whenever you decide to pay for an item, always check if there's a closed padlock, that lock that it is in the top left corner, based on the browser that you're using. This padlock doesn't guarantee that the retailer is legitimate or reputable. However, it means that the connection is secure and the traffic or information that is flowing from your device to the website is encrypted. If the padlock icon is not there, or the browser alerts you that the communication and the traffic is not secure, then don't use the site. You don't want to use the site when you put your credit card information or your payment when the site is using HTTP. And also don't enter any personal or payment details or even create an account. I would suggest to not even, it's not worth the risk to just buy from those sites. Whenever you see whenever you don't see the padlock icon, that HTTPS protocol, then it's not secure. Even if you know the company, then just so you know that all of your data is going to be in clear text, and if there's interception of your traffic, then all of the data are going to be exposed. The next one, always secure your online accounts and never use one password for multiple accounts. If you're using the same password for your online accounts or using passwords that could be easily guessed, then you're at risk. Hacker could steal your password from one account and use it to your other accounts. For this reason, you should make sure that your really important accounts, such as email account, social media accounts, banking accounts, shopping accounts, and payment accounts like PayPal are protected by strong passwords that you don't use anywhere else. So never use passwords. The trouble is that most of us have lots of online accounts nowadays. Every one of us has like at least tens or hundreds of accounts. So creating a strong password for all of them and remembering them is hard. You can use password managers. That will make your the process more secure and more easily. You can also further protect your important accounts from being hacked by turning on two-factor authentication, or also called as two-step verification or multi-factor authentication. Turning on two-factor authentication will stop hackers from accessing your accounts, even if they manage to get access to your password. It does this by asking you to confirm that it's really you in a second way, by usually asking you to enter a code that's sent to your phone or your Google Authenticator or other authenticator
you use. So make sure that your accounts are secure by having a strong password and by enabling two-factor authentication. Nowadays, the risks and the threats are much more advanced. So having these in place, it is a must, and it is something that we recommend strongly. Another thing, you should always watch out for suspicious emails, text messages, and websites. Probably many of you have received messages from online stores due to opting in to receive communications from them. Lurking amongst these genuine messages, there may well be fake ones, which will contain links designed to steal your money and personal details. That can be very difficult to spot. As Blirta mentioned, a lot of people in Kosovo have been scammed or have been fallen prey and victims to online scammers. You should always watch out for these emails and text messages and website. If they don't seem legit, never click on it. Another tip, it is to check statements regularly. You should always be sure to check your accounts for any unauthorized activity, and you should do that continuously. Good record keeping will go hand in hand with managing your cybersecurity. Another tip for monitoring activity is to set up alerts so that if your credit card is used, you will receive an email or text message with the transaction details. This is very important. Most of us, when we buy online, we don't check that transaction in our bank application. Most of the banks in Kosovo do offer electronic banking, so you have that by browsing to your from your laptop or from an app in your Android or iOS. So it is always a good idea whenever you buy online, you get that transaction, you get the invoice, and you do the record keeping with your bank and your bank transactions. The next one is pretty important. You should always secure your machine. You should be sure that all of your internet connected devices, such as PCs, smartphones, and tablets, are free from malware and infections by running only the most current versions of software and apps. These updates will protect your devices from any threats or vulnerabilities. In addition, it is always a good idea to purchase a full-blown security suite, which will have antivirus software and will fight spam or spear phishing emails and phishing attacks, which do come from websites. If we do not have a secure device, such as if our laptop is infected or our phone it's infected, then basically we are giving our data and we are giving our data to whoever has access to our device. So make sure that your device is secure, and and if you don't know that that's secure, don't use that phone or that device to purchase online products or services. It is always a good idea to have a clean machine, updated with the latest updates that Microsoft or Apple or whatever operating system that you're using has pushed you, and make sure that all of your updates, all of your patches are installed. Have an antivirus or pay for an antivirus or a solution that has anti-spamming, has ransomware protection, has EDR, endpoint detection and response. If you can afford that, it is always a good idea to have that in place, since you'll be doing online shopping from that device. And if that device is infected, then it doesn't even, basically, whenever you visit a website, all of your data are going to be sent to that criminal or that hacker. Privatize your Wi-Fi and avoid shopping in public. If you're shopping via a public hotspot, stick to known networks, even if they are free. Like any of the providers in our roundabout of the, basically, you have a lot of free Wi-Fi. Nowadays, you have a lot of free Wi-Fi, open Wi-Fi. We recommend to not use those. If you decide that you want to use those, use a VPN.
virtual private network. Basically, if you use a VPN, then your communication from your device to the website is going to be encrypted, and even if there is a hacker connected to the open Wi-Fi that you're connected, then they'll not have access between your device and the online business store. So it is always a good idea to privatize your Wi-Fi and to not shop in open Wi-Fi networks. Besides that, you should always avoid shopping in public. When you use your laptop or your device in the public, there's a lot of people that go and pass through, that go by you and pass through, and they can peek at your credit card information, expiration date, and the 3-digit code on the back into your shopping site while sitting in a public cafe. So even if there is a need, if there's an emergency need, so you have to shop in public, it is always a good idea to sit in the back and face the door. And you should always use sites that you trust that already have your credit card stored, so you don't have to pull out in front of everybody. And it is always a good idea to better yet stay home when online shopping. So that's another recommendation. But what if things go wrong? You should always act fast and report it to your bank. And you should always contact your bank using the official website or phone number. If you think that your credit card or debit card has been used by someone else, you should let your bank straight away that so they can block anyone from using it. Don't use the links or contact details in the message you have been sent or given over the phone. So in these cases, it is essential to act fast. And all of the tips that I mentioned earlier, such as having alerts, checking the statements regularly, do help you to act more fast in case that your credit card or your informations are stolen. But if they are stolen, immediately contact the bank and contact it through the phone number or go in person, but don't use open links that you had it through emails or through text messages. So basically, these are some of the tips and tricks how to stay online, how to stay secure online. And if you manage to have all of these implemented, you'll probably safe. But as it happens in the security world, nothing is safe, and you should always keep updated and keep updating your knowledge and staying alert about these about the latest threats and attacks as much as possible. I would like to thank you for your attention. If there is any questions, I'm open. And yeah, that's it from my side. Again, thank you a lot. It was very insightful and much needed for anyone, no matter knowledge regarding the topic. I really appreciate you had the time to share these tips, pros and cons, and how to stay safe online, especially in online shopping. I'll switch to Albanian for now, if that's also right with the translator. So, nëse ndokush për juve ka një pyetje shtesimi në fund të webinarit, ndryshe tani kjo është koha që mundi me adresu pyetjet për juve, siç e ndjekim gjithë kujtimin për shumë detaje më rëndësi që duhet mi pas parasysh, që për disa për neve janë shumë të njoftuna, duke konsideru profesionalizmin ton, apo edhe punën e përditshme. Mirë, për disa të tjerë shpesh vjen raste që vjen prej bizneseve fantom, që përmeni kujtimi edhe nuk e kemi idenë, domethënë që pastaj vetëm kur ndodhin skandale të tilla, e kuptojnë që janë keq përdorur të dhanat tona. So as the saying goes, better safe than sorry. Pra arsye,
Vjen mirë që në kujtimi pati rastin në shirë këtë prezentim. Të shoh kemi pyetje nga ana e juaj. Unë edhe njëherë për përmendit që krijova dhe formën Google Form që me u regjistru për juve që keni qëndru deri në fund të webinarit, që mes rast do të dorësojmë certifikatat të kjo, edhe njëherë për veshje për juve. Kështu që ju të që keni regjistru, kështu që në këtë rast në përmbyllë webinarin, nëse nuk keni pyetje të tjera shtesë, unë vetëm me shfrytëzoj rastin me falenderu komisionerën plenaren shumë për kohën edhe mundësinë që qëndroi deri në fund të webinarit, gjithashtu edhe Blertën, njëjtë edhe kujtimin, duke pas parasysh dhe obligimet të tyre që i kanë të tjera. Po shpresojmë që Gresa, po dërgoj tra shpreh për juve këto. Gjeni në chat. Po shpresojmë që ky webinar pak a shumë me juve që keni qenë prezent, kemi arritur për me ndo ma shumë të dhëna në aspektin se nga të pranishme që i patëm folësit, më njoftu edhe në detaje me punën që janë duke e bë, edhe me kuptu pra në vendin tonë pak a shumë si që është situata. Po shpresoj shumë që kjo nuk është webinari i fundit, do mbajmë edhe webinare të tjera, ose gjithashtu ju ftoj që ta ndihmë nga afër edhe vetë projektin, një projekt domethënë që do zgjas për të tretën vit më radhë, ku aktivitetet të tjera janë të parapame, me adresu sa më direkt do thotë procesin e digitalizimit. Gjithashtu ju ftoj me ndjekë edhe punën e Agjencisë për Informim dhe Privatësi. Ashtu që njoftu mundi më adresu edhe tek aktorë të tjerë, të vetë kompania Sentri, apo ta përdorni gjithashtu platformat e tjera të mediumeve të tjera lokale si shkallca.com për raportim të rasteve të ndryshme. Po ekzon, do thot webinari komplet është record edhe është live stream në Facebook, mundeni me kontrollu tek faqja jone Open Data Kosovo. Njëjtë ka më postu dhe në kanalin tonë në YouTube. Kështu që përmes kësaj forme besoj që mundesh me qasë dhe njëherë rekordin të webinarit. Nëse krejt është në rregull me juve. Ju falenderoj edhe njëherë për pjesëmarrjen. Kështu që Blerta vetëm e ndajti me neve edhe linkun e platformës të kalco.com. Shumë faleminderit që ishit prezent, pastaj për çështjen teknike të certifikatave, unë e follow up me juve përmes të dhënave, emailave që keni ndarë. Shpresoj që keni mbrit të gjithë, që dikush nuk ka ndihmë u regjistruar diçka të tillë. Mundeni me dërgu email pas webinarit, mundeni me gjetë emailën në web faqe, qoftë në Facebook apo të tjera të organizatës, ose me më shënu personalisht mu, që po e dërgoj, pendojmë ju dhe këtu emailën e punës. Në qoftë se nuk keni pyetje tjetër diçka apo komente, unë i falenderoj edhe një herë gjithëve dhe shpresoj që shihemi në organizimet e radhës. Deri atëherë, stay safe online, and also me pandeminë të tjera. Çdo të mirë. Faleminderit Ariana. Faleminderit shumë për organizimin edhe komplimente për punën që ne të bëjmë vazhdimsi. Gjithashtu kujtem, shumë faleminderit. Atëherë ju përshëndes, çdo të mirë, faleminderit. Çdo të mirë. Miru pafshim. Miru pafshim Deta, miru pafshim Plenare. Ju faleminderit edhe një herë.